Mbështeta kokën pranë dritares teksa dëgjoja pikat e shiut të trokisnin lehtë në xham. Më kujtohet që sapo kisha mbërritur në shtëpi nga një ditë shumë e lodhshme në shkollë, sa mezi përshëndeta familjen e u mbylla drejt në dhomë. Seç më ishte mbledhur diçka në fyt e mezi mbaja lotët që prisnin të rridhnin. U përpoqa të marr frymë thellë, me shpresë se do më kalonte, por nuk ndihmoi. Kështu që përqafova jastëkun afër meje dhe qava pa zë, të mos më dëgjonte njeri. Ndjeja jetën të më rrëshqiste nga duart. E di, budallallëk të shprehesh ashtu, pasi jemi kaq të rinj për të mbajtur barrën e jetës në duar. Por ja që ashtu u ndjeva. Asgjë nuk po shkonte sipas planeve të mia. Shkolla ngadalë po më fundoste, edhe pse të gjithë më uronin se sa mirë po ia kaloj, e se u bëhej qefi të kishin në klasë një nxënëse të tillë. Zemra bosh ngadalësonte ritmin ditë pas dite, edhe pse të gjithë më komplimentonin se sa bukur buzëqesh dhe ju fal ngrohtësi nga zemra. Në shtëpi, ulesha gjithmonë në tavolinë me të rriturit, pasi isha e pjekur në mënyrën si shikoja jetën, edhe pse kisha kaq shumë nevojë të mos jem e tillë. Të qesh kur nuk duhet, të gaboj, të rrëzohem, të bërtas, të çmendem, por nuk e gjeja dot zërin të jem ajo. Nuk ktheja fjalën e nuk flisja edhe kur doja të shpreh mendimin tim se çfarë nëse do gaboj. Kështu ngadalë mësova vetëm të hesht, e zëri i kokës time të jetë i vetmi zë që flet. Ah sikur, ah sikur të më mësonin se nuk duhet njeriu të jetë i përsosur. Është në rregull të gabosh, në vend se të jetosh për të plotësuar atë që të gjithë presin nga ti. Të jesh shembull ideal për familjen, mos t'i dëshpërosh e të shohësh gjithmonë gëzimin në sytë e tyre kur të gjithë të përmendin emrin për të mirë. Të jesh nxënëse e shkëlqyer në shkollë, të gjithë arsimtarët të krenohen me ty, të jesh shoqe e dashur, të mundohesh të ruhesh në atë se çfarë thua, që nesër kur të kthesh shpinën të ecësh, të mos flasin keq pas krahëve. Ah sikur të më mësonin të jem vetja, të mos i frikësohem kaq shumë dëshpërimit e gabimeve. Ndoshta, nëse do na kishin thënë që jemi mjaftueshëm kështu siç jemi, që e rëndësishme është se po mundohemi në vend se ka dikush që punon më fort, se çfarëdo që jeta na sjell, s'do jemi vetëm, s'do kishim frikë të dështojmë e të ngrihemi përsëri. S'do trembeshim të thyhemi. E tani vijnë e na thonë që jemi shumë të rinj për të mbajtur barrën e jetës në shpinë. E kemi jetë të tërë përpara, kur që në momentin që dolëm nga barku i nënës, aq të pafajshëm, na mësuan të kundërtën. Shiu jashtë ngadalësoi, e fryu lehtë një fllad i ftohtë, që mori me vete mundësinë që të jem vetja e askush tjetër.